Masakra e Levanit ku mbeti i vrar vëlaj viktimës së sotme me di Batska në 28 mars 1997 ishte nga njëjarjet më të përgjakshme të trazirave të vitit 1997 me 24 persona të vrar, midis tyre një fëmi 13 vjeqë dhe një 17 vjeqar. Përplasja ndodhi natën midis bandës së pusit të mezinit që kishte në të gjithë jugu në vendit dhe banorëve Romë të fshatit Levan në Fjerë e gjithë banda u eliminua. Shumica e tyre kishin qenë të burgosur edhe gjatë regjimit komunist për krime dhe kishte si rival kërësor, bandën e qoles, të drejtuar nga Zani Qaushi. Banda e pusit të mezinit për flitej për mbështetjet e partiz demokratike, e gjitha nisi dy dit para masakrës kur në lagjen e Romëve, në Levan, u vran dy të rinjë. Lullzim Qela dhe Lefter Tusholari u qëllua në qëndër të lagjes, pranë lokalit të demos në brëndësit të një bilardoje. Autorët ishin me maska dhe sa po futën në bilardo hapën zjarë me bresheri automatikësh Mi dy të rinjë duke i lënë të vdeku në vend. Pas kësa një gjarje, 500 familje Romë o armatosën në dyre partë të ushtarake, vetëm një kilometër larë nga kjo lagje, kurse gradë dhe fëmijët u larguan të gjithë nga fshati. Dhe ashtu si qpritej në fshat zbarkuan me makin disa burra, ata hynë në lokalin e kërëplaku demo së bashku me disa Romë, kërkuan armë, por kur u dëgjuan të shtëna arme dhe demo kishte refuzuar kërkesën, u dëgjuan të shtëna. Në këtë moment, romët e tjerë që ishin vendosur në pozicione nisën të gjuaj në të lokalit, nga dritajtet të cilit kundër përgjigjeshin edhe mësafiret. Tre romët e vetëm që gjendeshin në brendësit e lokalit arritën të lërgoheshin së bashku me demon plagosur në përmjet një bunkeri që ndodhejnë në lokal. Djo është këmbim zjarri shënoj 24 të vdekur dhe 12 të plagosur.